Heroje, babaje, sa vështirë kam të shkruaj për ty babi. Para kohë, unë beta jetë, ku se kam besuar. Ikja jote, babi, në la një plak të madhe në zemra tona. Babi nuk e di si të jetoj unë pa ty, si të jetoj unë pa herojnë tim. Hyra brenda në shtëpi dhe ty nuk të pashë, është shumë rëndë për mua. Vendin tënë në shtëpi nuk e zëvëndësën askush. Të gjitha na i besove, për si të jetojmë pa ty asë një herë. Babi ti ishte një njëri i dashur për familjen, shoqërinë, ashtu edhe për punën, ku flijove jetën për lirinë.